Një ditë, djali gjeti një vend të përsosur përmes një hapësire të ngushtë në banjë. Ai mund të shihte gjithçka aty. Pastaj u afrua pranë rrjedhës së ujit dhe brenda një çasti përjetoi një ndjesi që nuk e kishte ndjerë kurrë më parë. Njerëzit pranë pishinës menduan se ai ishte në rrezik dhe thirrën me një heroj në shpëtimit. Si pasojë, Roku, kështu quhej djali i vogël, u ndëshkua dhe u detyrua të pastronte pishinën. Më keq akoma, shokët e klasës morën vesh dhe filluan të tallnin pa pushim. Madje dhe vajza që ai dashuronte, fshehurazi e refuzoi. Pastaj gjithçka u përkeqësua dhe më tepër. Jo shumë kohë më vonë, nëna e Rokut të vogël u sëmur rënd. Një infermiere i tha se vetëm një mrekulli mund ta zgjonte nënën e tij. Roku i vogël mendoi se nëse ai arrinte të krijonte një mrekulli, nëna e tij do të zgjohej. Gjatë orës së edukimit fizik, Roku i vogël mësoi se fitimi një maratone mund të quhej një mrekulli. Prandaj ai gryente gjunjët me letër smerile dhe më pas plagët i lante me alkool kur vraponte. Dhimbja e fortë e goditi menjëherë. Shokët e klasës nuk e kuptonin fare çfarë po bënte, por si gjithmonë qeshin me të. Por Roku kokfort nuk pranoi humbjen. Ai kërkoi një shoku të ngjiste biçikletën dhe e lidhi një litar rreth vetes që të vraponte. Pas pak u raskapit plotësisht, por shoku nuk e kuptoi dhe vazhdoi të pedalonte edhe më fort dhe Roku rrëzua. Kështu ai u stërvit dhe në forcën që mori në palestër, vrapoi pa pushim në shtigjet malore dhe madje u hodh në pishinë në mes të dimrit. Në të ftohtin e madh dhe ashtu në verën përvoluese, Roku kishte vetëm një fanell pa mëng. Përpjekja e tij dha rezultat dhe ai doli shpejt në vendin e parë. Kjo tërhoqi vëmendjen e një trajneri profesionist që u mor me të, por kjo nuk zgjati shumë. Roku filloi ta humbiste ngadalë forcën dhe energjinë dhe përkushtimin dhe në fund nga mungesa e përvojës dhe lodhja e madhe e humbi garën. I dëshpëruar shkoi në spital për të parë nënën. Infermieria e inkurajoi mos dorëzoi kurrë. Këto fjalë ja rikthyen vendosmërinë. Edhe trajneri vendosi ta ndihmonte dhe i mësoi teknikën e duhur të vrapimit. Që nga ajo ditë, Roku i vogël stërvitej ditë e natë. Edhe kur binte shi, ai nuk pranonte të rinte në shtëpi. Me stërvitje të pandërprerë, koha e tij për një xhiro u përmirësua nga 15 minuta në vetëm 5 minuta. Kur trajneri e pyeti si arrinte të këmbgulte kaq fort, Roku ju përgjigj: sepse duhet ta shpëtoj nënën time. Shpejt erdhi gara e madhe. Duke qëndruar pranë nënës së tij, Roku u lut me gjithë zemër që Zoti ta bekonte. Kur u dha sinjali i nisjes, ai filloi të vraponte shpejt. Trajneri qëndroi pranë tij duke inkurajuar vazhdimisht. Dal nga dal, Roku filloi të ngjitej në renditje. Sa herë që dikush e kalonte, ai shtynte veten edhe më fort për ta parakaluar sërish kundërshtarin. Në 2 metret e fundit që kishin mbetur vetëm 2 garues. Shokët e klasës që dikur e tallnin tani ishin mbledhur pranë televizorit duke bërë tifozllëk për të. Ai e përfundoi garen në vendin e dytë. Kur u kthye në spital, ai ja tregoi medaljen e argjend nënës së tij, e cila ishte në koma, në gjumë. Dhe atëherë ndodhi një mrekulli e vërtetë. Nëna pa pritur hapi syt. Në të vërtetë, suksesi nuk do të thotë vetëm që të arrish në majë të malit. Edhe ngjitja nga lugina është gjithashtu një fitore. Ju falenderoj dhe mirupafshim në tregime të tjera.